Në Shqipëri, hapja e arkivave të periudhës komuniste u ka ofruar historianëve një shans të veçantë për të parë funksionimin e një prej reagimeve më të izoluara, më falni, një regjimeve më të izoluara të pas luftës së dytë botërore. Historiani Elidor Mhilli ka shkruar gjerësisht mbi dinamikën e marrëdhënieve ndërkombëtare të Shqipërisë dhe ndikimin që patën këto marrëdhënie në zhvillimet e brendshme të vendit. Në një bisedë me kolegen Ardita Simiçia, zoti Mhilli, doktor i shkencave me banim në Shtetet e Bashkuara, thotë se mbetet ende shumë punë për të bërë me arkivat, për të zbardhur dramën njerëzore të viteve të komunizmit. Si çdo vend i vogël, historia e Shqipërisë mbetet për të shkruar, sidomos me hapjen e arkivave komuniste. Një vend i vogël, por që nuk i munguan dramat e mëdha. Vitet e fundit, historianët kanë filluar të hapin faqet e dhimbshme të errta të periudhës në diktaturën komuniste. Doktor Elidor Mhilli ka bërë një numër studimesh mbi dekadat e para pas luftës së dytë botërore. Profesori i historisë në Universitetin e Pennsylvanisë ka studiuar veçoritë e ndikimit sovjetik në të ashtu quajturat periferitë e bllokut komunist. Historia e Shqipërisë, shpjegon ai, është historia e ndikimit të fuqive të mëdha. Si vend i vogël, Shqipëria nuk arriti dot të dominonte këto aspekte e luftës së ftohtë, por arriti në pika të caktuara të shfrytëzonte prishjet midis fuqive të mëdha. Për shembull, bloku komunist i Evropës Qendrore e Lindore paraqiste një mozaik interesant marrëdhënies jo uniforme me Bashkimin Sovjetik. Në vende si Polonia, Hungaria apo Çekoslovakia, shpjegon studiuesi, ekzistonte një sovjetizim i natyrshëm nga ana e Bashkimit Sovjetik përmes ushtrisë së kuqe që ishte vendosur në këto vende. Por nuk ishte kështu me Shqipërinë, sepse në Shqipëri nuk erdhi ushtria e kuqe sovjetike. Pra sovjetizimi këtu duhet bërë në forma të tjera, në forma më indirekte. Dhe po ta krahasosh me këto vende të tjera, rastin e Shqipërisë, del një gjë interesante. Ishin udhëheqësit shqiptar që e kërkonin sovjetizimin e vendit. Ishin pikërisht udhëheqësit si Enver Hoxha apo krerët e tjerë të byros politike që i luteshin Stalinit, i luteshin Moskës, të dërgonte specialist, të dërgonte operativ, të dërgonte ndihmë, të dërgonte pedagog të gjuhës ruse, të dërgonte literaturë. Dhe shpeshherë, po të shikosh dokumentat e bisedimeve midis dy palëve, sovjetikët nuk duan të dërgojnë shumë, sepse duan të dërgojnë në përvendet të tjera, le të themi, duan të dërgojnë në Hungari apo në Polani, dhe janë rezistent ndaj kërkesave të shqiptarëve. Por gjithsesi ata dërgojnë specialist, operativ, pedagog, dërgojnë inxhinier. Rezultati këtyre shkëmbimeve ishte krijimi i një kaste të tërë intelektualësh e specialistësh që drejtuan procesin e industrializimit dhe i dhanë formë shoqërisë shqiptare. Influenca sovjetike në Shqipëri kapte të gjitha rafshet e jetës. Nuk ishte vetëm influencë, le të themi, në organet e sigurimit, për shembull. Operativët shqiptarë dërgoheshin për të studuar në Bashkimin Sovjetik. Po kështu edhe studentët shqiptarë dërgoheshin në Bashkimin Sovjetik për të studuar. Elitat shqiptare që krijuan institucionet kryesore në vend për shumë dekada morën edukimin e tyre në Bashkimin Sovjetik. Arkivat që ka studiuar doktor Mhilli tregojnë një bashkim sovjetik pak a shumë indiferent ndaj Shqipërisë. Autori lexon një letër që dërgon Enver Hoxha nga Moska në vitin 1949. Është momenti kur Shqipëria ka prishur marrëdhëniet me Jugosllavinë dhe Tirana zyrtare shpreson të ketë mbështetjen e Bashkimit Sovjetik. Stalini më tha, ne do t'ju ndihmojmë sa t'jetë e mundur, por ai më bëri dhe pyetjen: "Po populli juaj, a do të punojë vallë?" Pak a shumë Shqipëria e viteve 50. Po, dhe si një letër që dërgoje nga Moska për udhëheqësit e tjerë, është interesante, pasi Enver Hoxha vetë më vonë, në kujtimet që shkruan, krijoi një mit të Stalinit. Stalini si një njeri që donte Shqipërinë, që e njihte Shqipërinë, që ishte shumë interesuar për të ndërtimin e komunizmit në Shqipëri. Në fakt, Stalini nuk e njihte Shqipërinë fare. Më tepër, Shqipëria ndodhi si një koincidencë, që pas prishjes me Jugosllavinë mbeti Bashkimit Sovjetik, si një vend aleat në Ballkan. Arkivat shpalosin një panoramë komplekse ku dalin dallime të dukshme edhe mes partive komuniste dhe sistemeve të ndryshme diktatoriale. Shqipëria tërheq vëmendjen si një diktaturë aq e rrept, saqë trondit edhe ambasadorin sovjetik në Tiranë. Dhe ambasadori sovjetik skandalizohet me faktin që byroja ishte krejt fiktive, ishte formale. Gjithë vendimet i merrte Enver Hoxha dhe Mehmet Çeu dhe të tjerët vetëm rrinin dhe prisnin dhe aprovonin. Dhe ambasadori sovjetik i thot Moskës që kjo nuk është normale për një parti komuniste.
Historianët janë ata që na ballafaqojnë me gabimet e së kaluarës dhe shpesh me mësimet që u injoruan e që sillin përsëritjen e gabimeve të vjetra. Mjafton të përmend një fakt që del për shembull nga studimi i dokumentave të krahasuar, dokumentave shqiptare me dokumentat arkivave sovjetike. Është fakti për shembull se si udhëheqësit shqiptar që vazhdimisht kanë pasur konflikte mes tyre, duhet të thënë, historikisht në Shqipëri. Lufta për pushtet ka qenë shumë e ashpër. Se si këta e përdonin për shembull ambasadorët sovjetik në luftë me njëri tjetrin. Se si këta shkonin tek ambasadori sovjetik për të konfirmuar çdo vendim që do të merrnin. Se si Mehmet Sheu shkon tek ambasadori sovjetik në vitin 53 i tmerruar, duke qarë. Dhe këtë e thot ambasadori sovjetik në letrat që i dërgon Moskës, do të i rrezikojë pushteti pas vdekjes së Stalinit. Mehmet Sheu kishte qenë në krye të sigurimit, në krye të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Pra e kishte të qartë se i rrezikojë pushteti. Pra shqiptarët gjithmonë kanë udhëheqësit shqiptar gjithmonë janë munduar të përdorin fuqit e huaja, të përdorin emisarët e fuqive të huaja në luftën kundër tyre. Edhe paralelizmi me Shqipërinë e sotme? Mjafton të shikosh rolin që jepet sot emisarëve të huaj në luftrat me pushtet që ndodhen në Tiranë. Një vëzhgues i marrëdhënieve politike sot në Shqipëri do të thoshte që edhe sot roli që kryejnë emisarët ose mënyra se si pushtetarët shqiptar i përdorin ose mundohen të shfrytëzojnë emisarët e huaj, qoftë Evropës Perëndimore ose qoftë Washingtonin në luftën mes tyre, kjo ka mbetur ende një faktor. Përveç dokumentave shtetror, doktor Mhilli shpjegon se në arkiva ka plot dokumenta të cilat shpalosin dramën njerëzore të viteve të diktaturës, të rrëfyer përmes letrave dhe lutjeve që dërgonin qytetarët në adresë të Enver Hoxhës. Një punë e madhe duhet për të zbardhur këtë element të dhimbshëm të viteve të komunizmit në Shqipëri dhe për të zbuluar të vërtetën pas këtyre letrave. Studiuesi shpreh keqardhjen që procesi ka qenë i ngadalt dhe historianët vendas kanë nguruar të ballafaqohen me këtë detyrë që të ndihmojnë shqiptarët të përballen me të kaluarën e errët të diktaturës komuniste. Për Zërin e Amerikës, Ardita Simiçia, Washington.